Të rinjtë duhet të marrin shembull nga sipërmarrësit shqiptar. Kështu është shprehur ministri i Qenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi gjatë inaugurimit të një biznesi fason. Ne sot inaugurojmë një nga fabrikat më të reja në Shqipëri, e cila me përpjeket e një çifti të ri, i cili duan të futet në rrugën e biznesit me duke e ditur dhe se ka shumë vështirësi, kanë marrë dhe kanë punësuar mbi 100 punëtor dhe po ashtu janë të gatshëm që shumë shpejt të punësojnë me 10 punëtor të tjerë, por natyrisht ato punëtor duhet të jenë kualifikuar. Shqipëria ka nevojë jo vetëm për juristë shkolluar mirë, jo vetëm për ekonomistë, por dhe njerëz që të provojnë të jetojnë jetë me punë të denjë. Kemi sot jo vetëm 3 biznesmen, po 3 punëdhënës shumë të rëndësishëm të brezit të ri, të cilët kanë punësuar tashmë me 10-ra e 10-ra të ri, por duke kërkuar gjithmonë më shumë që këta të rinë të jenë kualifikuar, të jenë kompetitiv, të jenë të gatshëm për të konkuruar në tregun lokal të punës dhe në tregun evropian të punës. Klosi ka garantuar mbështetje ndaj çdo të riu që guxon me plan dhe ide të qarta për të bërë sipërmarrës. Së bashku me ministrin Klosi në këtë aktivitet ishin të pranishëm edhe 3 të rinj profesionistë, të cilët kanë zgjedhur të ndërtojnë biznesin e tyre ende pa mbushur të 30-at dhe kanë rezultuar mjaft të suksesshëm.